Në prag të festave të fund vitit, edhe në qytetin e Elbasanit, konstatohet rritje të çmimit në të gjitha produktet, veçanërisht në atë që është edhe simboli i tryezës, gjelidetit. Sot ai ofrohet për qytetarët e Elbasanit me 800 lek për kilogram, ndërkohë që vitet e kaluara, çmimi i tij varionte nga 550 deri në 600 lek kilogrami. Përballë këtij fakti ndodhen qytetarët të cilët e kanë mjaft të vështirë blerjen e gjelit të detit. 7 arsyeshë po kanë thënë me 8. Nga keqja ta marrim shumë të lartë. Shumë lartë, gjeli 8000 lek kila me peshë gjallë, i vetët 14000 lek kila, se ka firë ka vetët. Kështu që maksimumi e papavallueshme. Tashi për tashi duket i çik i shtret, më vonë më dhe më shtret. 150 lek më tepër. S'do të ishte kaq. 5 gjys 6 do të ishte. Edhe ne të shijojmë dhe ata të shijojnë. Po edhe të bjerë, shikojmë do blem apo s'do blem. Gzuar kish lindë vit në ri. Por nga ana tjetër, tregtarët shprehen se kjo rritje çmimi është e detyruar pasi ata kanë shpenzuar për rritjen e tyre. Rritor ditë këtu, ndorja, tor ditë e mandor dhe nuk shitet. S'ka fare, fare, fare. Ma e ka marrë ty në djesik, lartik poshtë, nuk shitet fare. Fenomeni i rritjes së çmimeve gjithmonë ka qenë prezent në vendin tonë në prag të festave, e cila në çdo vit është frytëzuar më së miri nga tregtarët, të cilët edhe këtë vit, të paktën sa i përket qytetit të Elbasanit, po vazhdojnë punën normalisht, pasi në këtë qytet mungon kontrolli nga inspektorët e tatim taksave.